Atëherë e miruar jemi tek shkolla famë Skender Libohova. Propozo, më thonë, prindrit propozuan? Sa prindër të bezditshëm aty. Prindrit propozuan, jo, jo, të bezditshëm. Të gjithë, të gjithë. Që i bie në qafë drejtorit, duat ja. Në fillimit deri në fund gjithë prindrit propozuan të japin nga 3000 lekë se gjendja e banjeve është skandaloze. Po, skandaloze është. Unë këto ta konfirmoj përmjet kamerës së shet. Po. Që thonë porë, ja kemi paguar. Po. Njoni sot, njoni ja ka dhënë, po. Gjitha me rrah rresh po. Për një bukur. Ndijej pamjet. Miq të çathu, përshëndetje. Këtë herë do sjellim një tjetër problematik nga qyteti Lushnjes. Paguani me këtë kalamaj. 3000 lekë. Ishte për punën e banjeve, të rregullojmë banjet e shkollës. 3000 lekë. Më ka thënë se do të thonë. Dhe tre. Ti paguar këtë lekë? Mira sot do të bëj. Të rregullojmë banjet. Vetëm 3000 lekë? Po. Kush të thotë? Po, do të thotë. Po. Jo se ke pjesë mi, njëri do paguaj, një nuk do paguaj. Ma ka të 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 Ora të çosh mirë në shkollë. Edhe me ndërtim mos këtë bëj është si banjë mbret. Po është shkollë, më nuk ka nevojë për banjë, ç'duan banjë ato. Ora ti, banjë skandaloze. Po dhe më bëjini më ato banjë një klasë laborator fizike diçka. Ora do Robi shkojnë në një banjë ta bëjnë në shtëpi kalaboni. Ose të gjithë me autorak me vete. Ç'është kimo vet pampersa, vini më pampersa kalaboni. Pa pampersa bukur. Pra, dakor jemi me 3000 lekë se do topi. E pasan vut drejtorin siklet më dhirr. Dashkan banjë. Patjetër, patjetër, patjetër. Jo, tha zoti drejtor. Me një shteti, Bashkia, drejtoria simora, ku janë aty gjithë që duhet të rrugën banjot, s'po i bëjnë dot, ne s'kemi vdek tham prindrit. Urdhëro 3000 lekëshin, boj lekët dhe na i rregullo. I bëri banjot ai. Vajtën pyetën drejtorin. Vajtën pyetën drejtorin. Zoti drejtor. Vetë prindrit, pra antarët e bordit, menduan që në bashkëpunim me komunitetin e prindërve të organizojnë mbledhjen e një fondi prej 3000 lekësh të vjetra. E kërkuam bashkë si prindër që ne si komunitet të mbledhim një fond dhe të rregullojmë tualetet për fëmijët tanë. Ju keni bërë një kërkesë bashkisë? Tani kërkesat bëhen bashkisë, por bashkia ka aq sa mundsi ka. Ne si kërkesë kemi diskutuar dhe Bashkia më ka thënë që për vitin tjetër do mundohem të rregullojmë tualetet. Ka ndonjë problem tjetër shkolla që mund ta zgjidhin nxënësit dhe bordi i prindërve? Probleme mund shkollat mund të hasin plot, po tani për tani. A drejtor. Ja ti bëjmë banjo në mes të shkollës, ja bëjmë tutje. O ja bëmsh në vend, bukur. Po bëmsh lëmshti. Pra drejtori me të tijem? Ka kërkuar. I nuk ka kërkuar drejtori. Po. Ka ndashur vetë prindrit? Po. Ja, ti ndajmë të gjëra. Kan futu drejtori në qosë o kak. Bordi i prindrëve si quat, po. Ka propozuar vetë. Po. Ka pas një ide të këtu për të dike, po. Vetë është akord të paguaj. Sepse drejtori si të gjove ka bërë kërkesë në bashki, po. Pa ata nuk kanë si edhas një kokër legu. Bashkia që? Nuk kanë mundësia, bashkia. Ore kam i pyetje. Ja. Këto bashkit marrin buxhet nga shteti? Eh. Po se dëgjoj gjithmonë kështu që këtë se bëjmë dot se s'ka bashkia. Mos marrni lek vetëm për rrogat. Po nëse ashtu. Edhe po. Po jo, ke rast më thonë në kohën e Sali Berishës e kryeministër, bashkia e Vlorës 8 vjet nuk mori kokër leku. Po mirë, nëse është nga taksa edhe nga ato, po. Po nëse është lek vetëm për rroga dhe s'po bëjnë gjë, le të ikin në shtëpi sepse ha xhum lekët kot. Shumë bashki tani në zgjedhje do ikin në shtëpi. Okej, bukur. Ideja është këtu. S'mund ta lënim ne këtë? Banjo shumë. Është akuzë e madhe për bashkinë kjo? Jo. Ç'është kjo bashki se ka lënë pa rrethim me pa banjo shkollën? Dhe bashkia vetëm ti kërkosh banjo ti jep direkt. Po. Okej. Shkuam në bashki. Kemi ardhur pranë bashkisë së Lushnjës lidhur me këtë problematik. Në dishi. Duke ndjekur me përparësi, sidomos shkollën Skender Libohova, në këtë moment që po flasim, jemi duke nënshkruar kontratën, kemi marrë një donacion nga një kompani private dhe do bëjmë dhe rregullimin e oborrit të shkollës, sepse me të vërtetë është ky është problemi më kryesor që ka patur në gjithë këto vite dhe të ambienteve sportive të kësaj shkolle, pse jo, dhe të tualeteve të reja. Kështu që është e zgjidhshme në këtë moment që ne po flasim, jemi duke nënshkruar kontratat. Ah, jo. Ja
pse mor bashkia? Peshon lafi, peshon. Po pra, më që kje. Bashkia dhe unë kam gati projektin donatorët, edhe banjot, edhe rrëthusin, edhe gardin që gjohet atje. Një sekund. Urdo. Po drejtori, pse nuk shojt pysën bashkia keni në i projekt? Jo, drejtori thot që unë e kam pyta, ato thonë që jo. Ky thot që jo, po dhe ne... Po mirë. Urdo, urdo. Ato... Lere, për ja, si kur ta dhia, me dhe një që pyte të mbëje, lere, ha lere, shi pa të lute, pja. Bëjë me një pyte të tjetë. Orti, orti. Doja, jep një në zëtë zëmë brapsh? Ato. Po pëse me prato folim nësot këtu? Unë them që me ato lek, a i të blinj një gjë të pas zëvëndësushme për shkollën. Le të blinj një traktor të kuqë. Ta ketë në oborë. Ore, unë bora një përgjigje, që banjot të rregullohet nga bashkia edhe rrethimi i shkollës. Bashkia do t'i bëjë banjot. Janë gati donatorët, po. Po ti, ato lekët. Po mi maja do t'i apë një përgjigje. Ato lekët, me që u mblodhën tani? Në kazino, në Monte Carlo. Jo. Pa jam aja, nuk është drejtori që që njëri e do arsimin do shkollën. Sigurisht, e do dhe Monte Carlo. Ato lekët drejtori, mund t'i investoj diku tjetën po për shkollën. Po, ti bëj kokopopo. Qes kokopopo? Qom qakiza, karamele, gjëra. Big Bubble. Po. Unë do t'i këthejmë prap shkollës Skender Libohova për parë se do kjetë banjo, ndash nga bashkia, ndash nga lekët e nxënësve, edhe rrethonjësin brënda. Nuk duam banjo nga bashkia, duam banjo tona. Duam banjo tona. Kemi paguar për ato banjo ne. Do të themi vetëm pas pak. Je keni vonë menu, je keni vonë, po s'doni me tregu. Ti e ma men, apo ja? E mbaj, e mbaj. E mbaj, e mbaj. Themi vetëm pas pak. Për të gjithë ata që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni QA THU ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069 60 64 444, si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiranë-Durrës, kilometri 2 Kashar, Tiranë.